Jam tani me Visar Duriqin nga Insider për ta diskutuar këtë shumë shkurt për aq sa na lë mundësi koha televizive që kemi. Visar, faleminderit shumë që jemi ne në Balkan Update, dua të të pyes më një herë dhe për shkak të kohës. Bogdanovic flet për një hetim ndërkombëtar që fjala që godet është terrorizmi. Lidhet me Belgrade Waterfront, me investimin e bërë atje. Bëhet fjalë për pastrim parash. A di diçka më shumë për këtë? Ke informacion? Që këna post dhe një informacion për një hetim, për që dhjetë që ai projekt ka qenë i dyshen që në 2014 në kur është njësë dhe është miratu me lejtë veçant. Pjesa që dhjetë publikisht është që investimin gjatë 8% i ka të aksioneve Eagle Hills, që është prapë njëta kompani që pretendon me investu edhe në Dors. Pra është një kompani e cila ka post pretendime me investu ma dhe edhe në Palestinë, pronari i saj, pra multimilionerja e nga Dubai. Deri tash nuk dihet që ka ndonjë hetim, po çka dihet në këtë projekt është që qytetarët e Beogradit e kanë kundërshtuar, kanë bërë protesta për këtë projekt, dhe është njëri prej projekteve miliardshe më jo transparente, në shtalit e themi, në region, sepse nuk dihet asë si është fitu prej Eagle Hills kjo projekt, asë si ka zgjedhë Vučići këtë kompani, kush punan, si punan, madje as inxhinierët nuk janë sërë, pra Vučići ka leju një kompani të huaj që as inxhinjerët sërbë të mos përfshihen, po ka qenë një projekt që prej 2014-ës, kur është nisë ide, është konsideru si njëri për projekte më jo transparente. Edhe gjasat që të mund tjetë përdurur për shpëlarit parash, jënë ti për të mloja për shkak se ky projekt është prej 2014-ës, thuj se halon fillim. Afati që ka qenë maksimal që derin 30 vitet kryet, po kanë kalu ta 8 vjetë edhe nuk është qikonu i progres në të projekt. Ne kuptoj. Një pyetje e fundit dhe kam vetëm 30 sekonda nëse mundesh për përgjigje. Në një rast të tillë, pra nëse është e sakt kjo që thot Bogdanovic për një hetim ndërkombëtar, ka vende të tjera të rajonit që mund të jenë të përfshirë, ai ka përmendur për shembull Malinezi, por edhe Hungarinë për shembull, vende të që janë pak më lart Ballkanit Perëndimor. Mendon që ka një përfshirje të tillë? Nëse hetimi njësë për kompaninë Eagle Hills, që është gjatë 8% e aksioneve në këtë projekt, atëherë i bje që dhëtë njësë dhe hetimi për projekti në Dorës, sëpse është njëta kompaninë. E kuptova. Visar Duriqi, faleminderit shumë që ishit me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Mishtemi isha me Visar Duriqin, gazetar, hulumtues nga Insider në Prishtinë, dhe diskutuam atë që ka dalë sot në fakt nga mediat në Serbi, bëhet fjalë. Thuhet se ka një hetim ndërkombëtar që ka filluar tashmë, do të shikojmë se çfarë do të nxjerrë dhe cilët do të jenë personat që do të përfshihen, ende jemi në fillim, do të shohim se çfarë do të prodhojë kjo. Dhe ky është edhe fundi i Balkan Update për sot, ne bashkë do të shihemi përsëri nesër, ndërkohë vazhdoni të qëndroni me kolegen Jeta Kasemi me Virtual Wars dhe po kështu vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Bashkë do të shihemi nesër, mirupafshim.